Këtu jemi ke Muxhema El Melik Fehd në Medinë. Është shtëpia botuese më e madhe e Kuranit në botë. Kjo shtëpi botuese boton mbi 23 milion kopje Kurani në vit në mbi 70 gjuhë të ndryshme të botës, ndërto edhe gjuha shqipe. Ndërsa këtu është procesi I shkrimit dhe botimit të një Kurani. Fillojmë me shkrimin e Kuranit, I cili kalon në 5 etapa. Si fillim, një faqe Kurani shkruhet pazanore. Pra, siç është edhe në ekran, që e shkruajnë si fillim pa asnjë zanore, pa asnjë pikë. Pasi përfundon shkrimi një faqe, fillojnë me vendosjen e pikave. Ky është procesi I dytë që bëhet. Më pas fillojnë me vendosjen e zanoreve. Kur përfundojnë me vendosjen e zanoreve, fillojnë me shenjat e piksimit, ose me fjalë ndalesa apo ku preferohet vazhdimi I leximit. Në fund fare vendosin numrin e ajeteve. Dhe kjo është një faqe e plotë e Kuranit. Pasi përfundon ky proces, atëherë e nxjerrin para një komisioni të cilët janë hafiza Kurani, e din Kuranin përmendesh. E kontrollojnë mos ndoshta ka ndonjë gabim, sepse Kurani, siç e dim, duhet të jetë ashtu siç e ka zbrit Muhamedit alayhis salam, ashtu siç e ka zbrit I madhi Zot, pa ndryshim. Dhe normal, ky kontribut që bëhet është edhe kontribut pra për ruajtjen e Kuranit. Zoti I gjithësisë thot në Kuran, ne kemi zbrit Kuranin dhe ne do ta ruajmë atë. Pasi përfundon kalon disa procese, atëherë bëhet printimi. Më pas bëhet mbledhja në një libër, shepja, përforcimin, gjitja, prerja anësore, vendoset shëriti leximit, përforcohet shëriti leximit, më pas është kapaku, kjo është klisheja, derë pra krit procesi deri sa del Kurani në këtë formë. Kur del në këtë formë, përsëri bëhet një kontroll I fundit, e shofin mos ndoshta ka mbet ndonjë pikë nga printeri apo diçka, nëse është çdo gjë në rregull, atëherë japin vulën dhe e shpërndajnë. Këto pra janë produktet që përdoren për botimin e një Kurani. Ndërsa këtu ke Kuranin në gjuhë të ndryshme të botës, për shembull rusisht, kinez, çe, aferie, urdisht, arabisht, në gjuhë të ndryshme, siç e tham pra në mbi 70 gjuhë të botës, ndërto edhe gjuha shqipe, ku në këndin këtu shpërndahet Kurani në gjuhën shqipe. لا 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 يضر هذا لأن هذا شديد